Çika jeme, po duhet m'ja bart çantën unë kur po dal prej shkollës, se është çanta enorme e rëndë. Apo kupton? Njëna prej kritikave kjo që e myt kreativitetin e nxënësve dhe i bën këtë uniform. Po. Kjo që kjo qasja e këtij sistemit arsimor. Në anën tjetër edhe vetë mësimdhënësat janë të kufizuar brenda kornizave të kurrikulës. Sakt. A mendon që kurrikula është njëna prej gabimeve brenda llojit të? Kurrikula ma pjesë pjesë e atij procesi. Po. Do të thonë edhe me angazhu ti fëmijën, për shembull, klasë parë, çika jeme, po duhet m'ja bart çantën unë kur po dal prej shkollës, se është çanta enorme e rëndë. Apo kupton? Ça duhet ça ça qajo çantë, qajo peshë. Edhe është një farë po, po mendoj që edhe çtu ka një farë lloj psikologjia, në që mi pas 6 5 6 libra në me veti mi marr në shkollë, mi bajt, ku po di unë 7 8 kg, 9 kg në shpinë uh, fëmija në atë moshë, për me mujt me, me, me ta kryl edhe kurrizin burra, dhe mos me të edhe me ec drejti. Kurrikula është problem në veti brenda qëtij sistemi. Prandaj po them unë, nuk është tu veç aspekti le të themi shkolla si orar, si ritual që rituale që ndodhin brenda çat një një cikli mësimor, që është problem. Këtu është problemi kurrikula, kush e për, e përcakton kurrikulën, pse pikërisht bash këto lëndë, apo kupton? Do të thënë kemi diskutuar edhe temën e për shembull edukata seksuale, atë një problematikave. Po. E që është në vijë me këtë që po them unë tash, më thënë me këtë planin ideor, qysh me i marr fëmijët e dikujt e shumë njerëzve, prej prindve, mos me i lënë impaktin që mund me pas familja, fisi tek fëmija, po me me predispozicu dikush që është community expert që i thot gato, domethënë ekspert prej komunitetit, mësuesat realisht ose ata të nivelit ministror, që i determinojnë se kjo është më e mira për fëmijët tuaj. Po kupton, ç'është ai ka Albinin zgjedhja, a mban mend? Po. Kena me jau marr fëmijët 12 Jo, saat. po. Respekt, domethënë pjesë e komplet çati konspiracioni, komploti me thon, Po. nuk ka teori konspiracioni, kjo konspiracion veti, apo kupton? Se më thënë një që prej problematikave që i hasim me njerëz kur flasim tema që janë jo konvencionale, është edhe shky keq kuptim. Teori konspirative. Jo mor burr, nuk ka teori konspirative. Kjo është vetë konspiracioni, apo konspiracioni në unfolding, që dhe në bërje. Njeriu në zgjedhje tha kena më ja marr fëmijët se ju më doni mu e keni më dhënë fëmijë 12 saat më ja marr unë. No, thank you very much, apo thënë Your Majesty.